Ylkën e fjollën nuk i dalon as profesioni që zgjodhën për të ardhmen e tyre. Binjakët të hënën së bashku morën lajmin se i plotësojnë kriteret për të qenë nxënëse të infermierisë në shkollën e mjekësisë Ali Sokoli. Është drejtim shumë i mirë, edhe kem dëshirë dyat. Kem qef me kon një infermire Kosovës, se këtë kon nevojë Kosova. Radhët për të regjistruar në klasat e 10-ta janë krijuar edhe para shkollave të drejtimeve shoqërore e natyrore. Dikush se i do lëndët e dikush për prestigjin e shkollës. Kam dëgjuar që është shkolla e mirë edhe që regjistrojnë i pranojnë nxënësat me sukses. E gjej vetëm më shumë këto lëndë që ofron shkolla Sami Frashë, ku mendoj marr këtë shkollë. Por rend nuk pati edhe në oborrin e shkollës profesionale Shtefan Gjegjovi. Profesorët e këtij institucioni arsimor thonë se numri i nxënësve që i duan këto profesione është shtuar, por bëjnë thirrje të punohet në përmirësimin e imazhit të këtyre shkollave. Njëre për gjithmonë duhet me u vetë disu që shkollat profesionale me të vërtet vlenë edhe kuptohet që duhet me u bëni fushat pak më e madhe. Afati për regjistrimin e semimaturantëve do të zgjas 3 ditë dhe sipas Ministrisë së Arsimit do të pranohen 27404 nxënës. Ndërkaq me 19, 20 e 21 gusht do të ketë edhe një afat të dytë.